Samosval kemi të bëjmë me një travti të menaxherit që dikur menaxhonte Bardin ndërsa tani Luiz Ellin. Kujtojmë këtu që ato kanë hatër mbetje dhe story Sarës për Kjarën, që ka qenë shumë i rëndë fakt, mund t'i ketë vendosur pikat mbi i dhe fundin e miksisë të tyre. Dim të themi që menaxheri i Bardit ka qenë Jetmiri, i cili e ka menaxhuar atë për disa kohë, madje mund të themi që ka pasur disa koncerte goxha të mëdha që gjatë kohës kur Bardi menaxhohej nga Jetmiri. Por tashmë ajo çfarë vjen të re ditën e sotme është Luizi dhe ai do të kenë një kontratë së bashku, por për sa kjo ende mbetet për tu parë. Gjithashtu mund të themi se kjo mund të jetë edhe vallë një tradhti që Luizi mund të ketë bërë Bardit ose një inat i brendshëm, duke qenë se ai e latë dhe ky dëshiron ta marrë. Këto janë gjërat e tyre personale, por që sigurisht ndikojnë tek të gjithë fansat e tyre. Ajo çfarë vjen të re është që të gjithë presin muzikë të bukur në verë.